të gjithë bashkë për të shpëtuar jetën Gentit. Kjo është nisma ndërmarrë nga familja Shënkollet së bashku me të rinjtë e këtij fshati për mbledhjen e parave që i duhen 31 vjeçarit për operacionin që i kushton 25.000 euro në Itali. Të rinjtë kanë dalë shtëpi më shtëpi në fshatrat e njësisë Shënkoll, duke gjetur bujarinë e çdo familje, ku brenda ditës kanë arritur të mbledhin shumën prej 8.000 eurosh. Miq dhe shok të Gentit shprehen se nuk do të ndalen derisa të sigurohet shuma prej 25.000 euro dhe të shpëtohet jeta Gentit. Gjithashtu, për të ndihmuar Gentin u zhvillua dhe një mbrëmje humanitare, e organizuar nga Marian Gjini me datë 9 shkurt në SHBA. Besoj me këtë nismë kemi bërë, kemi dal të kënaqshëm, na kanë pritur mirë, na kanë dhuruar sipas mundësive. Edhe jemi shumë gëzuar për pritjen që na kanë bërë, për dhurimin që na kanë bërë gjithë banorët e Shënkollit. Normalisht na vjen keq zgjidhje, sa është një situatë kaotike për gjithë fshatin, do kisha shumë dëshirë si s'kena bona atë formën tonë duke u shpërndar shtëpi në shtëpi. E kena detyrim moral edhe si shok, edhe si familje, edhe si i vjetër në fshat. Kena shumë shpresë të madhe se do arrijet qëllimi për me shëru Gentin. Në emër të gjithë fshatit, ju bëj thirrje. Kush nuk është informuar në lidhje me Gentin, nëpërmjet televizionit tuaj, shpresoj që ta dëgjojë dikush. Ne shpresojmë të realizojmë objektivet tona që të ndihmojmë Gentin. Të rinjtë e Shënkollit apelojnë për çdo qytetar që ka mundësi për ndihmë që të shpëtojnë jetën shokut të tyre, ndërsa fajsojnë shtetin dhe organet përgjegjëse që nuk po e mbështesin Gentianin. Nga ana tjetër, edhe famulitari i kishës së Shënkollit Salvador Arena tha se do bëhet e pamundura që të shpëtohet jeta të riut, ndërsa falenderoi komunitetin e Shënkollit për kontributin që kanë dhënë për të. Në një situatë kështu edhe pak papritur, dhe kështu gjendje e tij sigurisht na ka prekur shumë. Kështu si na ka prekur shumë edhe pozitivisht afërmitetin e njerëzve, bujaria e njerëzve, bujaria e komunitetit. Se kjo është një shenjë shumë pozitive që njerëzit e kanë gatishmërinë e tyre sipas mundësive të tyre. Infeksioni i rënë në gjymtyrët e dyja këmbëve Gentianit rrezikon të marrë jetën. 31 vjeçari Gentian ndoi një ditë më parë kërkoi ndërmjet Star Plus ndihmën e shqiptarëve për operacionin që kushton rreth 25.000 euro, ndërhyrje që mund të kryhet vetëm në një spital të Italisë. Gentiani u aksidentua rënë në një aksident automobilistik në 2007-ën, ndërsa i akuzon rënë mjekun Zamir Demiraj, që e çoi në këtë gjendje ku sot ai rrezikon edhe jetën.